Δεν του έτελε στήλη, ρετορίκαν, δε μενταλιτέτην, ε προκουρόρι το ταλιτάρ με σάλλον ε κουβόντιτ. Κασκέλουρ κουστετούτον, δε σότ κρυεσίστ, του έτον δερχύ. Πασκέλιε, το κουστετούτο σε Ρεπουμπλίκα σε Σιπρίς, οργάνετ, κοπετέντε, λίξ μπατούσε. Νουκ δουνόετ, νουκ κρτσενόετ παρλαμεντάρι, δε σάλλα παρλαμεντάρε. Nga s'një loj ministri dhe aq më tepër nga një ministër jashtë parlamentar i brëndshëm. E dyta, ku jemi? Jemi në tempullin e demokracisë, në kuvendin e republikës, apo në kampin e refugjatëve në Gjadë? Javën e kaluar, tentova të hyjë në parlament, pa pasur asnjë dënim. Më penguan në mënyrë sistematike punonjësit e gardës me një heshtje dëshmi të asaj se posbatonin verbërisht urdra. E njëjta gjë ndodhi edhe sot, dy herë. Madje, në rastin e dytë, edhe me një gjup patronazhisti, me urrëtie nacionaliste, duke më kujtuar edhe identitetin tim etnik. Sot, po drejtoni një parlament dhe takoni brezit të ri të parlamentarëve, zonja kryetare. Është kjo frymë që dëshironi të mbizotëroj dhe të prevaloj në marrëdhëniet midis nesh? Prandaj do t'ju lutesha, mereni pak më gadal, mereni shtruar, se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Këtu kemi ardhur të debatojmë, të dialogojmë me fjalën dhe jo me dhunën. Thërrisni konferencën e kryetarëve. Nuk përjashtohen si kope bagëtisht parlamentarët me 10 dhe me 20 dhe me 30. Sepse kshu dashka shefi juaj. Çdo gjë ka një limit. Edhe verbëria e të qenit shërbëtor ka një kufi. Prandaj do t'ju lutesha thirrini arsyes, thirrini logjikës, thirrini ndërgjegjes parlamentare, zoti Shalsi, nëse ekziston, dhe lërini retorikat boshe me gogola. Ju faleminderit. Dëshiroj t'ju sqaroj, të nderuar deputet, edhe njerë dhe për herë të fundit, sepse nuk vlen ky diskutim. Garda Republikës dhe ka organizuar hyrje në sallë në mënyrë të dinjitetshme të deputetëve. Për shkak të dhunës së përsëritur të ushtruar mbi ta dhe mbi punonjësit e gardës. Do ju lutesha që nëse doni të diskutojmë në një parlament normal, të dënoni dhunën. Të dënoni dhunën me djegje, të dhoni dhunën me sendet forta në goditje të kryetarit parlamentit dhe të deputetve, të dënoni pengimin e punës së deputetve të kuvendit të Shqipërisë dhe patjetër ne jemi të hapur të ulemi jo vetëm në konferencën e kryetarëve, po kudo, edhe në komisione parlamentare, edhe në komisione hetimore, edhe në komisione të posaçme. Është e pa precedent që kuvendi i Shqipërisë të sulmohet e të digjet në këtë farfeje. Sigurisht, ashtu si që ju merrni fjallën sot, edhe deputetët e shumicës kanë të drejtë të marrin fjallën dhe të mos dhunohen duke kryer detyrën e tyre. Ashtu si që duhet ta kryejnë detyrën e tyre të pa rrezikuar për jetën e tyre dhe për shëndetin. Ju lutem respektoni dhe Gardën e Republikës që bën një punë shumë të vështirë. Pa tjetër, për të gjitha këto, mos i dhunoni gardistët, mos i dhunoni njerëzit që janë në detyrë, mos dhunoni deputetët, mos digjni kuvendin, mos hidhni molotov ndaj institucioneve të shtetit dhe zyrave të partive politike, se kjo nuk ka ndodhur kur në historinë e këtij vendi. Ktheju një arsyes dhe pa tjetër ne do t'i kthehemi tavolinave. Ashtu si që ua dham mundësin sot, si deputet kuvendit, të merë një fjallën, duhet të kuptoni që të gjithë kanë të drejtën e fjallës. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelancë me Ministren e Turizmit dhe Mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro, kërkuar nga deputeti Zoti Agron Sheaj. Zoti Agron Sheaj, duke respektuar minutazhin, keni të drejtën e parashtrimit të interpelancës 7 minuta. Zonja kryetare, kam kërkuar fjalën për procedurë. Tani kuptohet që kjo nuk është asgjë.
në krahasim me çfarë ka ndodhur në këtë parlament. Zoti Sheja, ju dam fjalën për procedurë. Siç kam folur edhe të tjerë. E keni kërkuar sërish? Zonja kryetare, po, e kam kërkuar sërish. Për një çështje tjetër. Po. Okej, Zoti Sheja, keni fjalën për procedurë, po. Faleminderit.